në shkollë, do më thonë ata shohin një fizik që nuk u thot asgjë. Nxënësit e përfundojnë arsimin para universitar me mangësi të theksuara formimi në lëndën e fizikës. Tregon studimi një vjeçari i Institutit Kombëtar të Fizikës në bashkëpunim me Akademinë e Shkencave, i përgatitur nga 45 mësues, pedagog dhe artues tekstesh të fizikës. Konkluzioni kryesor është që kurrikula e mësimdhënies fizikës në shkollën e mesme është emergjente që të ndryshohet, sepse me këtë mënyrë të mësuarit fizikës, nxënësit nuk po arrin ta kuptojnë madhështinë e kësaj shkence, rëndësinë e kësaj në formimin e tyre dhe në të ardhmen e tyre. Ka edhe një tërësi problematikash të tjera, por ky është një problem thelbësor i cili mund të korrigjohet. Përzgjedhja e modelit britanik në mësimdhënien e fizikës në shkollat shqipe është i gabuar sepse sistemet arsimore janë të papërputhshme, nxjerrë në pas studimi, teksa këshillon ndryshimin e teksteve shkollore në lëndën e fizikës, si dhe investimin e mëtejshëm në kualifikimin e mësuesve. Sistemi jonë është 5 plus 4 plus 3, nërkohë që ata e kanë 4 e kanë arsimin e mesën të lartë, 3 e kanë arsimin e mesën të ulë, do me thënë ka dhe mos përputhje vitesh. Lënda e 4 viteve që të bëhet në 3 vite, ose më keq, fizika me zgjedhje duhet meret lënda 2 viteve atje që të bëhet në 1 vitë. Është e super ngarkuar, nxënësit nuk arrin ta kapin. Shqetësim për fizikantët vazhdon të jetë edhe mungesa e mjeteve të nevojshme laboratorike në fizikë, për ta bërë orën e mësimit më gjithëpërfshirëse dhe të rrejse me salla të dedikuara. Pra është e rëndësishme që të financohet mësuesi i fizikës, i shkencave në shkollë, pra të jetë në prioritet, sepse ky do të jetë një mesazh edhe për të rinj që e shohin mësuesin për ditë.